qoftë se e kam shpallur dje, e kam shpallur për votën. O do votojnë shqiptarët, ose e ardhmja e tyre nuk ekziston. Çfarë bëri para një jave? Para jush, para gjithë shqiptarëve. Hoqi votimin Partisë Socialiste. Ju duhet dini që Partia Punë Shqipërisë, ky vendosis një javë më parë, exact modelin që ekzistonte në kohën e Enver Hoxhës, në të cilin byroja politike, që nuk quaj kryesi partije, po quaj byro politike, e kryesuar nga Enver Hoxha, mblidhe dhe cakton të sekretarë të parë të rrethëve, që ishin kryetarë të degëve të Partisë Punës. Dhe ky mbledh kryesin i cakton. Po janë shqiptarë këta. Imaginoni kur e bën ky, se çfarë konsiderate ka për votën. Ky është armik i egër. I shqiptarëve, i lirive të tyre. Ky duhet të ikë edhe do të ikë. Thirrje Ramalik. Po themi këto kërkesa shoqërohen edhe me një kërkesë tjetër për zgjedhje të parakohshme. A është gati Partia Demokratike në pushtet kur le të themi ndodhet për shkak të situatës së brendshme për zgjedhje të parakohshme në rast se edhe rrethanat e krijojnë këtë mundësi? Mendoj se po, mendoj se tubimi misionarëve dje dëshmoj se ku ndodhet Partia Demokratike me vetën e saj. Ishte një përgjigje. Partia Demokratike ishte në protest. Se ka individ që preferojnë të qojnë doli me edirame, apo të mbajnë flamurin e pseudo-opozitës, a e rëzgjedhja tyre, po Partia Demokratike ishte dje me bashkuar se kur në misionin e saj me qytetarë shqiptarë. Por, si që shpreha, largimi Edi Ramës nga pushteti është objektivi më imediat i kësaj vizje apo këti revolucioni. Pa diskutim që krijimi një klime për zgjedhja të lira të ndershme do të mbetet objektiv madhor i kësaj partije. Por, nuk është çështja e pushtetit në këtë rast. Themelore është përmbysje e monizmit. Themelore është ndëshkimi i vjedhjeve të të mërshme dhe mbulimi që u bën spaku, skapi dhe prokuroria. Çdo ditë më shumë ne marrim dhana dhe informacione për mekanizmat se si mbyllen aferat e Erjon Velis, aferat e Edi Rams, Tarben Ahmetaj dhe të ministrave tjerë, Damjan Gjiknurit. A e mërë të vesh? Në Butrint, del djali Gjagjaj Damjanit. Me 30 milion euro, del Thanasi Damjanit. Rastësira janë këto? Jo, se janë rastësi këto. Të gjitha janë, plaçkitje. Përdorim për plaçkitje. Kështu që këta duhet ikin. Partia Demokratike nuk njeh formë tjetër pushteti përveç votës lirë. Nuk synon.